farmaceutică, cu totul, cu firme de la un frigoriferită, cu tașnia mistalua, cu frigoriferă, cu toate vrea, fiind în campul, fiind cu le-am două, de tratat cu criturul servicii de vaccinată. Actualisht, vaccina de Pfizer që kemi janë në institutin e shëndetit publik, dhe aty luajmë kushte të standardeve të ultra stokta, minus 70.0. Në kërë që tu janë kapacitere dhe tjera që ne kemi, në tërësime të tjere kapacitere aktuale për temperaturën minus 70 grad janë 280.000 doza vaccine në mënyrës me një dash për vaccinën e Pfizer. Dhe sigurisht dhe përdojt e mëtëmi vaccinave për ato të modernës, të të nabi, minus 20 kemi kapacitetet për fritur 950.000 doza një kosisht, dhe sa përsen përse kapacitetetve të që kemi frigoriferike për vaksinat e lojeve tjera, pra ato që kërkojnë 2-8 grad, kemi kapacitetet për të fritur 7 milion doza. Aktualisht debra e konsultos ka fillon nga temperatura minus 20, 17, nga shumjet të të shapur të ashtë mund të hapim të kërësha? Sa në hapet të frigoriferi, unde të pasaj në vetë sërish temperatura, ka për të dhe i të bolshme, ka më shumë të të dhe në vaksinën e modernës, nuk është e vetë e dhe i konsulteria, po të vetë me frigoriferi, sepse kemi në institutin e shëndetit publik, ku aktualisht pritet rreti i vaksinave, gjithashtu dhe ato minus 80 gradë që aktualisht sot janë të ruajtura vaksinat aktuale, dhe gjithashtu dhe tek agjencia e Barnave, investimi i qeverisë që ka përfunduar pak muaj më parë, kemi gjithashtu dhjetë. Ndërkohë, kemi frigoriferë minus 70, minus 81. Ambulanca të reja në kuadër të 36 autoambulancë të reja anti-Covid apo autoambulancave të cilat një investim i qeverisë kanë ardhur pak moment në duhur për të përmirësuar cilësinë e shërbimit kudo në Shqipëri. Kemi filluar ashtu sikurse e kemi bërë të ditur me Durrësin, tani po vijojmë me shpërndarjen e autoambulancave në të gjithë spitalet rajonale. Edhe këtu në Fier pra kanë ardhur flota e re e pajisur pra me të gjithë pajisjet e shpëtuese, sikur të tashmë e kemi bërë standard. Më vjen mirë që spitalet rajonale vijojnë pra që të përgjigjen kapacitetet e tyre dhe të përgjigjen në kohë edhe me cilësi shërbimeve edhe në rritje nga numri unik pra 127. To janë të reja që kemi shpërndarë, besoj që jetë të të Pavë, në vërtet ambulanca të pajisur është shumë shumë mirë. Sigur jemi në një mini reanimacion. Do të ndryqimi është infekcionist, që tali firit i ka gjitha kapacitetet, që në pjesën e pneumologëve dhe infekcionist dhe për përbalimin e gjithë situatës. Realisht, si gjithë spitalet e tjerë, rajonalë është bërë triazhimi dhe si mbas protokolleve dhe standardeve të përcaktuar gjithashtu, Spitali Firit ka një paperude që formulon të gjitha rastet post-Covid për asistencë respiratore. Doktor, një ndihmë e madhe janë dhe testet e shpejta të cilat na kanë ndihmuar në pjesën e triazhimit. Fakti është që edhe Spitali Firit në strukturën e vet ka dedikuar një pavion të posaçëm për rastet Covid në momentin që do të kemi një hapje të spitaleve rajonale dhe pavarësisht punës që ka bërë që nga momenti i parë për triazhimin dhe trajtimin e rasteve post-Covid, ne jemi gati pra për ato skenar të cilët tashmë jemi të përgatitur me të gjithë elementët pra përkatës të pavioneve tashmë të dedikuara edhe në spitalet rajonale si pas strategjisë që ne kemi bërë. Unë duaj që të falenderoj gjithë ekipet e mjekëve, infermierve, personelit të urgjencës të spitalit, sepse e di që keni patur një punë intensive me plot sakrifice për kushtim, profesionalizëm, por ende lufta nuk ka mbaruar. Ne jemi tashmë në sfidën tonë të radhës, jemi në sfidën e vaksinimit anti-Covid dhe sigurisht në prioritetet tona për vaksinimin, pra si në fillim të ti si grup prioritar dhe ai më i ekspozuar ndaj këtij virusi të
rrezikshëm janë kategoria e mjekëve, infermierëve. Kemi filluar me ata të cilët punojnë për spitalet, në spitalet COVID dhe gjithashtu do të vijojmë me vaksinimin e mjekëve, infermierëve, duke filluar nga shërbimet e urgjencave dhe më pas duke ushtrirë pra në të gjithë sistemin tonë shëndetësor si një kategori prioritare e cila ne vlerësojmë pra që duhet vaksinuar para dhe duke vijuar pastaj me vaksinimin e kombinuar edhe me të moshuarit në shtëpitë të moshuarve dhe të moshuarit në 75 vjet. Bravo. Dofshi. Një fitë reja të autoambulancave. Gëzuar 108 vjetorin e policisë shtetit. Policia shtetit është ndër institucionet më të besueshme në vend. Ky besim nuk është një rasti, por është fryt i punës, përkushtimit, sakrificave të gjithë trupës e kombinuar kjo me një sër reformash e investimesh të kryera sidomos edhe vitet e fundit. Ne po përpiqemi të bëjmë më të mirën duke krijuar mundësitë për çdo të ri që ka një formim akademik të bëhet pjesë organizatës së policisë të shtetit. Viti që lam pas nisi sigurisht me sfidën për zbulimin e konfiskimin e pasurive të vëna në mënyrë të paligjshme e kriminale. OFL bëri të mundur sekuestrimin e qindra pasurive dhe aseteve të vëna në rrugë kriminale, duke hequr nga duart e krimit miliona euro, e ky proces këtë vit është drejt finalizimit. Një studim i mbështetur nga qeveria suedeze në kuadrin e programit për forcimin e policimit në komunitet, me të njëjtën metodologji që përdoret edhe në vendet e Bashkimit Evropian, na ofroi të dhëna shumë domethënëse për punën e policisë shtetit, që në shumë aspekte qëndron shumë pranë mesatares së vendeve të Bashkimit Evropian. Viti 2021 do të sjellë një ngarkesë dhe Ministrinë e Brendshme pasi është një vit zgjedhor. Duke mbyllur, dëshiroj të uroj çdo punonjës të policisë shtetit gëzuar ditën e policisë. Sot policia është transformuar pothuajtërisht në filozofi dhe në mentalitet, është më profesionale, shumë e besueshme dhe ofron për qytetarët një shërbim shumë më cilësor. Nëse bëjmë bilancin e periudhës së rrugëtimit 108 vjeçar të policisë, s'pari kemi detyrimin moral e shpirtëror të përulemi në shenjë të thellë nderimi e respekti para varrezave të shenjta, lapidarve apo memorialve të punojësve të policisë të rënë në detyrë në emër të sakrificës sublime në përmbushje të misionit ligjor për garantimin e rendit dhe të qetësisë publike në vend. Policia e shtetit ka vite që është krahas policive moderne evropiane e barabart dhe në frontin e përbashkët kundër krimit. Kemi bërë shumë për ta ndryshuar policinë e shtetit. E filluam me rritjen e pagave, fatmirësisht e bëm këtë gjë edhe në këto ditët e parë të këtij viti kur vendosëm që pagat e punonjësve të policisë së shtetit të rriten me 15%. Kemi bërë përmirësime në infrastrukturë, i dhamë një godinë të re dhe kushte bashkëore Reneas dhe në fakt vitin e kaluar po si sot ne kemi qenë atje. Kemi shtuar automjete dhe motocikleta të reja, por natyrisht ngelet ende punë që kjo forcë, forca që ju përfaqësoni, të dihet vërtet e nderuar dhe e respektuar, e patrysnuar nga askush dhe për asnjë qëllim, edhe në rastin e proceseve të rivlerësimit të figurës, së cilat patjetër duhet të bëhen mbi bazën e respektit ndaj uniformës blu. Duhet të bëhen jashtë çdo paragjykimi dhe në mënyrë sa më objektive dhe të bazuar të mundshme,
pasi që kjo në fakt është një detyrë e marrë përsipër në emër të shtetit me të gjithë përgjegjësinë dhe llogaritë që mbart edhe kjo detyrë si çdo detyrë tjetër që përcakton ligji. Ditën e sotme në ambientet e drejtorisë vendore të policisë së Fierit e në komisariatet në varësi të saj është zhvilluar ceremonia zyrtare me rastin e 108 vjetorit të krimit të policisë së shtetit. Drejtori i drejtorisë vendore të policisë së Fierit, drejtues i parë Bledar Çeliku, në fjalën e tij përshëndetse në pranimin e prefektit qarkut Fier Baki Bala dhe disa kolegëve, ndër të tjera u shpreh falënderues për gjithë uniformat blu, por edhe për qytetarët, të cilët janë treguar bashkëpunues gjatë kësaj periudhe. Kom me këtu për të dëmtuar 100 vjetorin e policisë shtetit shqiptar. Është një vit më tepër në historinë lavdishme të saj, më shumë arritje, sakrifica dhe vlera. Për gjithë punojësit e policisë dhe strukturat tona është një periudhë përkushtimi e përgjegjësie, duke garantuar rendin dhe sigurinë publike në gjithë territorin e qarkut Fier. Si dhe duke qenë pranë qytetarëve të saj në shërbimet që kemi ofruar. Në ditë të shënuar, është një ditë kujtese e mirënjohje për gjakun dhe mundin e brezave të tërë. Për kontributin e tyre deri në vetmërim, në rujtjen e rendit publik, pasurive, lirive dhe drejtave të qytetarëve. Një vlerësim të veçantë është për partnerët tanë si organet e qeverisë vendore dhe institucionet e ndryshme me bashkëpunimin e cilëve ne kemi mundësuar realizimin mjaft detyrave dhe përballimin e problemeve që kanë dalë. Gjithashtu, për realizimin e misionit tonë, gjatë këtij viti jemi në mjohës komunitetit të qarkut Fier, i cili në mund vazhdueshme nga ka përkrahur dhe mbështetur veçanërisht në këtë periudhë të vështirë pandemie, ku bashkëpunimi dhe mirëkuptimi i qytetarëve ka qenë thelbësor në zbatueshmërinë e masave të Covid. Falenderoj për kontributin e dhënë dhe përfaqësuesit e mediave lidhur me pasurimin real e objektiv që i kanë bërë punës tonë, informimin, njoftimin e sensibilizimin e publikut për ngjarje apo situata të veçanta. Nga dita e takimit në këtë datë historike të organizatës tonë, nuk është vetëm një kujtim e nostalgji, por edhe një obligim për detyrat dhe sfidat që kemi përpara. Është një angazhim dhe betim se vlerat e drejtanishme do jenë një garanci për të ardhmen. Ceremoninë e përshëndetje dhe prefekti i qarkut të Fierit, Baki Bala. Sigurisht pandemia nuk e ka shpërqendruar vëmendjen e policisë shtetit, ka përballuar vërtet një ngarkesë shumë të madhe. Por në rajim në kësaj situate, kur ka qenë vërtet në vijin e parë, por nuk e ka shpërqendruar sepse puna e policisë ka vijuar normalisht për rendin dhe sigurinë publike, ka vijuar me policimin e komunitet, ka vijuar për të rritur sigurinë në qarkullim e rrugor, por njëkohësisht në luftë ndaj krimit të organizuar dhe masave të fundë të kultivimit të kanabisit, ka qenë ato që kanë përbërë thelbin dhe rrugën e suksesit të policisë në qarkun e Fierit. Në përfundim të ceremonisë ju dorëzuat certifikat për shërbime të dalluara, akorduar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, punonjësit policisë, komisar Klodian Jashari.